Pjestarët e policisë të SPB Tetov djerë e 16-25 në rrugën Vlezrit Miladinoci në Tetov ka ndaluar personet me iniciale HA 39 vjeq dhe EB 21 vjeq nga Tetovët të cilët janë siel në mënyrë angresive ndajtyre dirisa përkryenim veprime zyrtare. Të ka, gjatë kontrolit të kryur është gjithë dhe marrë një thikë, pas dokumentimit të plot të qështjes në dajtë të dyve dhe të vjojnë para shtresa për kace, djenora 8 dhe nora 20 në zonën e SPB Tetov janë zhvilluar aktivitetet të intensifikuara kontroluese për shpecin me të cilën lëvizin automjetet. Gjatë kontrolit janë zbuluar dhe sankcionuar 20 automjetet, gjithësish drejtuës të të dhe gustivaret të cilët kanë tekaluar, kaluar, shpecin maksimalit të lijuar jashtë vendbanimit, nga të cilat 16 në të dhe 4 në gustivar me shumë se 50 dhe 70 km në orë, Për e shtyri janë sankcionuar edhe 4 drejtues mjetësh në të të cilët kanë të kaluar shpecine përcaktuar në vendbanim, si dhe 21 kundërvajtjet e tjera në komunikacion, ndërsa për të gjithë kundërvajtësit janë përgaditur para për ashtresa për kacet të cilat varsisht nga madhësie të kalimit varjon nga 25 dhe në 400 euro në kundërvlerë të tenarit. Fundjave në kaluar nga ora 22 dhe në ora 4 të mëngjesit në rajonin e Tetovës dhe Gostivarit, është kryrë kontrol aksion dhe i të mjetëve të cilit drejtonin automjetet në ndikimin alkoholit, në të cilët janë sankcionuar tre dretuës, dy nga tetova dhe një nga gostivari, të cilët është konstatuar alkohol në organizëm, pra deri në 1.5 promil. Të tre vozicit janë përjashtuar me njëherë nga komunikacioni dhe përkotsisht, i është hequr patent shoferin, dërsa ndajtyre është qiptuar gjoba, të cilët dhe të kenë loj kundërvajtë është varion nga 225 dhe në 375 euro në kundërvlerë të denarit, gjatë kontrolit janë sankcionuar edhe 20 kundërvajtët e tjera në trafik.